Një aksident rrugor në rrethana ende të paqarta është shënuar pranë kryqëzimit të stadiumit në Durrës. Mësohet se drejtuesi ka humbur kontrollin e automjetit, duke u përplasur me mjetet e parkuara në rrugë pranë shkollës Leonik Tomeo. Për pasojë ka marrë dëmtime të lehta drejtuesi, ndërsa janë dëmtuar makinat që gjendeshin aty. Policia ka mbritur në vendin e ngjarjes dhe po punon për sqarimin e rrethanave.